Në reanimacion, gjenden 3 të intubuar, relativisht janë në gjendje të rëndë. Unë dje në urgjencë kam pritur dhe deputetin Ali Madhi. Ai me të vërtet ka kaluar pjesën e virusit COVID-19, është negativizuar me test. Problemet e mushkrive mbeten të jenë serioze. Për faktin se ka një pneumoni si komplikacion i COVID-19 të shtrirë në dy mushkrit, dhe kjo normalisht shoqërohet dhe me një pamjaftueshmëri në frymarrje. Atë çka shumë bukur e karakterizoi në simptoma dhe profesor Xhaxho. Po, doktoresh, dua t'ju bëj një pyetje. Rastet që vinte këtu janë rastet më të rënda? Si është ndarë puna në një farë mënyrë, le të themi? Pra, ndryshim rastet, ndryshe nga infektivi, tek ju janë rastet më të rënda që vinë apo jo? Rastet që vinë tek ne në reanimacion, janë rastet që intubohen, janë rastet që janë COVID pozitiv, që vinë tek ne në reanimacion, por në pavione tash më shtrohen të smur, që janë të smur të prekur me COVID, me pneumoni si që thash negative COVID-19, por dhe COVID pozitiv dhe pneumoni atipike nga COVID-i. Rastet në pavion, dersa janë dhe trajtohen në pavion, konsiderohen raste të cilat i përshtaten kushteve trajtuse, mjekuse në kushte klinike, janë pacient mbi moshën 60 vjeç, janë pacient të cilët në 2/3 e tyre kanë sëmundje shoqëruse, diabet, hipertension, sëmundje të zemrës, por që ato kanë një ndjekje komplekse, jo vetëm nga pneumologu. Basi pneumologu është mjeku i parë që trajton mushkrinë e tyre të sëmur, por dhe nga kardiologu dhe nga endokrinologu. Pra, trajtimi i tyre është kompleks. Paraqiten gjendje stabil pacientët që janë në për pavione. Pavione në reanimacion, pastaj ka kritere dhe parametrat të tjerë që pacienti kalon dhe trajtohet në të reparte ku quen dhe intensive care, të kujdesit të lartë. Doktore, shkur folet për gjendjen serioze të deputetit Ali Madhi, çfarë nën kuptonit? Është intubuar zoti Ali Madhi apo jo? Jo, zoti Ali Madhi nuk është i intubuar, të paktën deri në ora 4 të mbasdite që jam larguar unë nga puna, nuk është intubuar, është në trajtim me oksigjen me presione të larta, pra ka nevoj të konsiderushme që mushkria ati të furnizohet me oksigjen, është në efektin e trajtimit me antibiotik dhe normalisht vazhdo në atë situatë që do ndiqet dhe mund të flasim më sakt dhe më mirë për këtë gjë, reanimatori i tili është në përkujdesje. Oke, po, të falendroj, këthejemi pak të profesor Xhaxho për të pyetur pak për të shpërndar bisede dhe në raport me sëmundin me epidemin në Shqipëri. Si e keni parë, profesor Xhaxho, atë qëfar përndodhë të këne? E prisnit që ne të kishim këtë loj epidemie gati lineare, pra jo me shifra shumë të larta, numri i të vdekje fatmirësisht është i ullët. Si e keni parë? Unë kam parë situatën reale, sepse duke qenë pjesë e grupit task forces në Ministrisë të Shëndetësisë të mirë organizuar dhe nga qeveria, duke kombinuar të gjitha të masat dhe metodat për të prevenuar dhe për të mos lejuar një bum të menjëhershëm të sëmurve, unë kam parashiku dhe në emisionet e tjera televizive, si pas të cilës në Shqipërinë do të kemi raste COVID-i, por nuk mendoj se do të kemi një goditje me një numër shumë të madhë pacientës për njësinë e kohës. Dhe kështu ndodhi faktikisht, dhe kështu po vazhdonë, ditë të pare se kur ishin intensiteti ishte më i lartë, i pacientët cilët kishin nevojë për të intubuar, për të pasur një asistencë respiratore të mirë fillt, ndërsa në ditën e pas, si që dimë, numri pacientëve ka qenë stabil një ditë apo një në 2-3 ditë, aktualisht sistemi jonë
me masat që ka marrë qeveria dhe organizimin shumë të mirë që u mor nga Ministria e Shëndetësisë, duke vendosur në eficiencë të gjithë potencialet, qoftë teknike, qoftë dhe mjekësore, u arrit që dominoi situata mjaft mirë. Dhe aktualisht sigurisht do të ketë raste të tilla të Covidit, por të Covid të mirëfillt tek pacientët që mundet të kenë vetëm të jenë lidhur me Covidin, do të jetë gjithmonë numër më i vogël. Mund të kemi rastet, ashtu si përshkroi doktoresha Silvana, që kemi pacientët të cilët janë me rezistenca apo me patologji të tjera, të cilat favorizojnë terrenet përshtatshëm për zhvillimin e virusit, i cili bëhet fjalë për pacientët që janë pulmonar, pacientët astmatik, pacientët që marrin drogë, njerëzit që marrin drogë, ata që janë fumatorë që pinë mbi 2-3 paketa në ditë, alkoolistët, pra gjithë njerëzit që kanë imunodeficiencë të ulur. Dhe kjo... Profesor, të ju bëj një pyetje, me ishë një kuriozitet, besoj dhe publikun. Kam lexuar në lajmet ndërkombëtare që është një metodë për pacientët që shtrohen në spital që i kthejnë përmbys, në mënyrë që të jetë më efikase puna e mushkërisë. Pse i kthejnë përmbys? Shiko, po të kjo lidhet me fiziologjinë e organizmit. Nëse shikoni fëmijët e vegjël për sa lindur, po t'i lësh të lirë, ata i lënë në kuris dhe i gjem përmbys. Sepse fatikisht organizmi i njeriu në pozicionin përmbys hapën më mirë pjesën pulmonare. E qartë. E bëra këtë pyetje për dikë që mund të ketë vështirësi në shtëpi, duhet të ri përmbys? Normalisht ai më të shfaqur shenja e vështirësisë të pulmonarit nuk duhet të presi të kthehet përmbys në shtëpi, por duhet të paraqitet më njëherë në spital për faktin për të prevenuar atë që njihen me emrin hipoksi e menjëhershme, ulje e menjëhershme e oksigjenit. Dhe ndërlikimet pikërisht nga kjo vijnë, nga ulja e menjëhershme e oksigjenit. Çfarë do të thotë, çfarë i këshilloj unë? Dhe nga eksperienca ime, unë pamarrë se jam mjek reanimator dhe trajtoj dhe kuroj pacient me insuficiencë respiratore, por kur e provon në trupin tanë e mirë kupton akoma më shumë. Kjo do të thotë që nëse një pacient rinë në shtëpi, ka temperaturë dhe ka një farë vështirësie të lehtë në frymarrje, por sa fillon lëviz, shkon në tualet, apo shkon bën 10 metra dhe fillon dhe i mbahet fryma, ai më njëherë duhet paraqitet në spital, sepse është shenjë e parë që do thotë që organizmi edhe nga lëvizjet e vogla konsumon oksigjen. Dhe duke qenë që konsumon oksigjen, ulet sasia e oksigjenit dhe rezervës në gjak, dhe kjo mund të çojë në probleme pastaj kardiake të trurit apo të ndërlikime shumë serioze, siç janë paraqitur në spitale, ka pas raste që edhe në sanatorium, mjekët e mi kolegë reanimator, kur pacientët kanë shkuar të nxirrë cianotik dhe kanë kaluar direkt në intubim, e cila shumë mirë mund të ishte prevenuar nga vetë pacientët, të cilët ku e shikojnë që një efort i vogël i krijon vështirësi në frymëmarrje, ai më njëherë duhet të paraqitet. Duhet paraqitet. E qartë. Faleminderit doktor, kam 2-3 pyetje tjera, po do doja edhe me doktoresh Balën të pyes pak, doktoresh, shenjat klinike që ka mushkëria e një të infektuari, si preket, nuk e di nëse keni bërë një analizë në spital ose në rastet që keni konstatuar, si, çfarë shenjash ka mushkëria një personi që preket nga COVID-19? E ke një fjalën për simptomat që paraqet pacienti, apo çfarë ka pasur nga ana anatomopatologjike, fiziologjike, mushkëria? Simptoma dhe çfarë pasoja është lë ky grip tek mushkëria një individi? Çfarë pasoja është? Duke filluar që nga vendosja e virusit në pjesët e poshtme të mushkërive, e cila pjesa që son goditjen më të madhe, është njësia strukturore, është alveola, ajo që bën gaz shpëmbimin, pra futjen e oksigjenit në gjakun e pacientit, i cili është bazë për ushqimin e gjithë organeve dhe të gjithë indeve, pikërisht kjo gjë dëmtohet si rezultat i veprimit të këtij virusi me mekanizma fizpatologjik të ndryshëm. Në momentin
që mushkëria ka psuar të dëmtim, e cila nuk bëhet më transportuese dhe furnizuese e oksigenit në indet dhe në organet e tjera, pacienti ka një vuajtje jo vetëm të mushkërisë, po të gjithë organit. Vuajtja e mushkërisë shprehet me vështërsi në frymarrje, e cila është e shkallëve të ndryshme, ndërsa pjesa e organeve të tjera, ku mbas mushkërisë është veshka e dyta ajo që e pson, pra me çekuilibrime të balancave të ekzaminimeve renale, me instalime të pamjaftueshmërisë të organit të veshkave, të organit të mulçisë, të organit të zemrës, pra ajo që neve në gjuhën tonë e quajmë një pamjaftueshmëri të shumë organeve në të njëjtën kohë, është pjesa e cila virusi instalon dhe prek pacientët, të cilët i konsideron mjeku si pacient shumë të rëndë. Çfarë vjen më pas? Të gjithë procesi apo mekanizmi fizpatologjik i virusit, i cili shoqërohet me çlirim të shumë lëndëve toksike, vetë në imbin, në parenkimën, në mishin e mushkërive, bën që kjo mushkëri të arrimari veten për një kohë shumë të gjatë. Pra duhet të kalojnë muaj që ajo të vendosi funksionin e saj normal. Atë çfarë në gjuhën tonë ne e quajmë fibroza pulmonare pas një kalimi të një infeksioni.